أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ky është mësimi 52 në kapitullin e edukimit nga libri Sahihu at-Targhib wa at-Tarhib. Data e këtij mësimit është 25 Shawwal 1441, 17 qershor 2020. Kemi tek hadithi 2895. Tema është at-targhibu fi at-tawadhu'i wat-tarhibu min al-kibri wal-'ujbi wal-iftikhari. At-targhibu fi at-tawadhu'i, tema për nxitjen e të qenurit i thjesht, paremrimin nga rreziku i mendimallësisë, vetpëlqimit dhe krenarisë së ndaluar. Kemi marrë disa hadithe në mësimet e shkuara në këtë temë. Hadithi i radhës është nga Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من آدمي إلا في رأسه حكمة بيد ملك، فإذا تواضع قيل للملك ارفع حكمته، وإذا تكبر قيل للملك ضع حكمته. رواه الطبراني. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma thotë se Rasuli sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Ma min adamiyyin illa fi ra'sihi hakamatun bi yadi malakin. Për çdo njeri në kokën e tij ka një frerë të cilat janë në dorën e një meleku. Nëse njeriu thjeshtësohet, i thuhet melekut ngreje frerën e tij. Nëse ai
tregohet me ndjemadh, i thuhet melekut, ule frerën e tij. Kuptimi i hadithit është së pari në këtë hadith parlemon për rrezikun e mendimallësisë, dhe tregon për vlerën e të qenurit i thjeshtë. Njeriu i cili tregohet mendje madh meriton për shkak të kësaj cilësie poshtrimin. Ashtu siç meriton dhe korr çdo njeri i thjeshtë me thjeshtësinë e tij lartësimin. Dhe në këtë hadith pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon se në kokën e çdo biri të Ademit, pra çdo njeriu, ma min ademijin, nuk ka njeri që veç se në kokën e tij ka hakematun, diçka që e drejton, hakematun, siç është freri tek kafshët. Hakematun, diçka që e drejton, një litar që i lidhet, një frer që i vendoset. Nëse ky njeri thjeshtësohet, fa idha tawada'a, nëse ky njeri thjeshtësohet, qila lil malaki, i thuhet melekut që Allah azza wa jalla ka caktuar për këtë çështje, irfa hakamatahu, ngreja këtë drejtimin e tij, të frerin e tij, që do të thotë ky njeri lartësohet. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah, ai që thjeshtësohet për hir të Allahu azza wa jalla, sepse ky është morali i duhur për krijesën, për njeriu besimtar, të jetë i thjeshtë. Ndërsa al-'azamatu, madhështia, lartësia, el-kibriau, këto janë sifatun lillahi subhanahu wa ta'ala, janë cilësi të Allahu azza wa jalla. Nuk i takon njeriu, krijesës, të ketë cilësitë e tjera dhe si ka, dhe duhet që njeriu të bëj vepra apo të thotë fjalë të cilat janë pjesë e asaj që Allahu azza wa jalla ka ndaluar. Njeriu kur thjeshtësohet, merr nga kjo thjeshtësi lartësinë. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Është i thjeshtë. Pra ndodh e kundërta asaj që njerëzit mendojnë. Njerëzit mendojnë se nëse thjeshtësohesh, të shkelin të tjerët më këmbë. Kështu mendojnë shumë njerëz. Duhet ta mbash vetën, thonë, se ndryshe të shkelin të tjerët më këmbë. Këto janë fjalë elastike, të cilat vardin shpeshherë kuptime të paqera, të pasakta, jo të drejta. Thjeshtësimi për hir të Allahut sjell lartësimin e njeriu. Lartësimin me ato që i takon besimtarit të lartësohet. Në të kundërtën njeriu nëse tregohet arrogant, ndjemadh, vetpëlqyes, i ulet ky freri, ky timoni i drejtimit i ulet, që do thotë korr poshtrim nga aty ku ai mendon se po i shërben personalitetit të tij, duke u treguar i padrejt, zullumqtar fillimisht ndaj vetvetes së tij, me sjelljen e mendimallësisë, përbuzjes të tjerëve dhe vetpëlqimit. Në këtë hadith ndalohet mendimallësia, nxitet thjeshtësia, tregohet për vlerat e thjeshtësisë, çfarë korr njeriu i thjeshtë dhe cili është fundi i njeriu i cili tregohet mendje madh dhe çfarë e pret atë. Hadithin e transmeton Imam Tabarani. Hadithi tjetër në vazhdim 2897.
وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. قالوا يا رسول الله قد علمنا الثرثارون والمتشدقون فما المتفيهقون؟ قال المتكبرون. رواه الترمذي وقال حديث حسن غريب. جابر رضي الله تعالى عنه thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: më të dashurit për jush tek unë dhe më të afërmit në mezhlis me mua ditën e Kiametit janë ata të cilët janë me moralin më të mirë. Më të urryerit për jush tek unë dhe më të lartit për jush nga unë në mezhlis ditën e Kiametit janë llapazanët dhe tërtharun, ato që flasin dhe nuk i llogarisin fjalët e tyre. Wal mutashaddiqun, dhe janë ata të cilët kur flasin me mallështi, duke ka përdorur shprehjen wal mutashaddiqun. O shidku është nofulla, ato që i shtrembojnë nofullat kur flasin, kje për qëllim flasin me mendimallësi. Është fjalë e përafër, mund të jetë sinonim i fjalës që vjen më pas wal mutafayhiquna. Qalu ya Rasulullah, tharoi dërguar Allah, ne e kuptuam, e dim se cilët janë tërtharunët, llapazanët, wal mutashaddiqun janë ata të cilët kur flasin përpiqen të flasin në gjuhë letrare, i numrojnë gërmat duke folur me të gjithë aktivitetin e mundshëm të nofullave të tyre, duke pasur për qëllim al-istiala al-khalq, të jenë mbi të tjerë. Dhe ti poshtojnë, kjo pjesa e qëllimit, jo thjesht forma që njeriu nuk ka mundësi të flasë nëse nuk lëviz nofullat e tij. Ky është qëllimi. Ose syefajësia, që tregohet që unë jam të lartësohet, gjë e cila nuk i shërben moralit të thjeshtësisë. Do të jetë mbi të tjerë, të shpalosi përpara të tjerë se ja kjo është cilësia ime dhe unë jam kështu dhe ju nuk e keni diçka të tillë, ose unë jam më lart se ju të shikoni. Wal mutafayhiquna, i thonë sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tërtharunët e dim se çfarë dhe mutashaddiqunët e dim se çfarë. Sa është fjala mutashaddiqun, i ka fjala shidq është pjesa pra tahta al-khaddi. Kjo është pjesa e khaddi në gjuhën arabe. Tahta al-khaddi është kjo pjesa këtu. Nofull. Fama al-mutafayhiquna, cilët janë mutafayhiqunët? Qala al-mutakabbirun. Thot al-mutakabbirun me ndihmën. Hadithin e transmeton Imam Tirmidhiu dhe ka thënë se hadithi është hasanun gharib. Gjithashtu ka transmetuar Imam Ahmedi, Tabarani, Ibn Hibbani në Sahihun e tij. Hadithi vijues. Ky hadithi që morëm më parë është hadithi i përsëritur disa herë në mezhliset e kësaj teme. Është përsëritur disa herë shpjegimi i tij, është i qartë në temën e tij. Arsyeja e ardhjes së tij në këtë temë është e qartë, kuptimi dhe nxitja për moralin e mirë janë të qarta dhe rreziku i moralit të keq, të qenit llapazan, të qenit mendjemadh, largimi nga thjeshtësia në moral siç duhet besimtarit të jetë, janë rreziqe të mëdha dhe sikur mos kishte asnjë rrezik tjetër përveç faktit që më i urryer tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo është fundi, do thotë, i rrezikut. وعن ابي سعيد وابي هريره رضي الله تعالى عنهما قال
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri dhe Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhuma qala, të dy këto transmetojnë këtë hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në të cilin thotë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-'izzu izaruhu wal-kibriya'u rida'uhu faman yunazi'uni bi shay'in minhuma 'adhabtuhu. Rawahu Muslim. Ky është hadith tjetër kërcënues, paralajmërues për rrezikun e mendimallësisë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë transmetim i cili është tek Sahih Muslim ka ardhur hadithun marfu' nga fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në transmetimet e tjera të cilat vijojnë më pas, ka ardhur si hadith qudsi, fjalë e thënë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. I lexojmë disa tekste të cilat janë vijues dhe më pas japim shpjegimin për tërë tekste në përgjithësi. ورواه البرقاني في مستخرجه من الطريق الذي أخرجه مسلم ولفظه يقول الله عز وجل، يقول الله فضل الله العز إزاري والكبرياء ردائي فمن نازعني شيئا منهما عذبته. كيف ترسمتين؟ ورواه أبو داود وابن ماجه وابن حبان في صحيحه من حديث أبي هريرة وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى الكبرياء ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني واحدا منهما قذفته في النار. Nësë hadithi tjetër vijues me numër tjetër 2899 عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله جل وعلا الكبرياء ردائي والعظمة إزاري فمن نازعني واحدا منهما ألقيته في النار. رواه ماجه واللفظ له وابن حبان في صحيحه كلاهما من رواية عطاء بن السائب. Këto janë tekstet e ardhura për këtë hadith. Hadithi është i thënë marfu' si fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe është i transmetuar si hadith qudsi, pra fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala. Al-'izzu, kuptimi i hadithit. Al-'izzu izaruhu. Al-'izzu izaruhu. Wal-kibriya'u rida'uhu. فمن ينازعني بشيء منهما عذبته. Ose transmetimi tjetër قال الله العزة do thot i gjithë fuqishmi në kuve, në forcë, në mtina, i panevojshëm, në galebe, në sundimin dhe fitimin dhe forca absolute në çdo drejtim. Kjo është kuptimi i fjalës aziz. Thot Allahu azza wa jalla për këtë sifa al-izzatu izaruhu. Izari. Transmetimin tjetër. Al-izzatu izari. Ka ardhur në transmetim al-'azamatu izari. Al-'azamatu madhështia. Al-izzatu të i plot fuqishmi, të qenërit i plot fuqishëm, thot Allahu azza wa jalla është izari. Ç'është izar dhe ç'është rida? Rida është pëlhura që vit e vesh burri nga supet deri tek brezi. E hedh sipër supave të tij, pra rida. Mund ta hedhë edhe në kokë, këtë rida, nga koka e supit. Ta hedhë edhe në supë. Ky është rida, pëlhurë. Ndërsa izar është copë
të cilët e vesh buri nga brezi e poshtë. Ky është kuptimi gjuhësor i fjalës izaru dhe ridau. Atëherë izar, brez e poshtë, rida nga supët e poshtë. Thotë Allahu Azza wa Jall, al-izzatu izari ose al-azamatu izari, është izari çfarë kemi për qëllim? Themi se në këtë hadith argumentohemi se Allahu Azza wa Jall nga sifatet e tij ka izar dhe rida, dhe më pas do të themi që i e liku bi Gjelali subhanahu wa ta'ala, apo ka do një kuptim tjetër. Ajo e cila është më e qartë dhe e saktë në këtë çështje është si që ka treguar Imam al-Khattabi dhe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ky hadith tregon për dy cilësi të Allahu subhanahu wa ta'ala, al-izzatu, al-azamatu, wal-kibriya, të cilat janë cilësi vetëm të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ardha e fjalës izar dhe rida tregon pra për lëvur dhe izari që është rroba që vendoset nga brezi e poshtë, nuk gjej fjalë që ta përshtatet në shqip. Ashtu si që nuk e shoqëron personin dikush në ridan e tij apo në izarin e tij, këto cilësi janë vetëm për Allahu subhanahu wa ta'ala, la yusharikuhu fihi ma ahadu. Në këto dy cilësi, në cilësitë e tij subhanahu wa ta'ala, nuk ka shok. Askush nuk ka pjesë në ato dy cilësi. Këtu nuk kemi te'wil. Këtu nuk ka te'wil. Ky është kuptimi gjuhësor i kësaj shprehje. Kur themi që Khalidi është sejfun min suyufillah, Khalid ibn Walid është shpatë nga shpata e Allahut, nuk kemi për qëllim që Khalidi është min hadid, është nga hekuri. Ky është kuptimi. Fjalët kështu shprehen. Këto shprehje nëse drejtohen për njerëzit, kanë këtë kuptim që ne po flasim tani. E nuk ka zësi të marrin kuptimin më të keq kur flasim për Allahu subhanahu wa ta'ala, e të themi se izari dhe rida, këto janë dy cilësi të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe pse ekziston ky si trajtim? Shkaku i zgjatjes së shpjegimit është për shkak të ekzistencës së një trajtimi të tillë. Por e vërteta në këtë çështje është se ky hadith flet për këto sifat. Al-izzatu wal-'azamatu wal-kibriya. Duke përmbledhur gjithë këto transmetime. Thot Allahu azza wa jalla, al-'izzu izari wal-kibriya ridai. Al-kibriya, përshtasim në gjuhën shqipe, modestia. Al-kibriya në kuptim është më e madhe se sa al-'azama. Al-'azama është pra bainahuma umumun wa khusus. Al-'azama e përmban kuptimin e saj al-kibriya. Siç është në gjuhën arabe an-naba'u wal-khabar. An-naba'u wal-khabar. Fjala naba është mbajnë nëse të përshtasim në gjuhën shqipe lajë, dhe al-khabar është lajë. Po jo çdo khabar është naba. Por çdo naba është khabar. Po kur shprehemi anin naba il-azim, është ndrysh dhe fjala khabar mban një cilësi lajmi ndrysh nga ajo an-naba. Al-kibriya është lartësimi nga shpjegimet e dhëna për këtë, lartësimi i krijuesit ndaj krijesave. Nuk i bën padrejti. Lartësimi i Allahut azza wa jalla i krijuesit në cilësitë e tij, me cilësitë e tij ndaj krijesave dhe çdo gjë e do.
Këto cilësi të ardhura në këtë transmetim, apo këto transmetime që përmbajnë këto dy shprehje, el-izar dhe rida, kje për qëllim për të thënë se këto janë cilësi vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Nuk i takojnë këto cilësi krijesave, dhe nëse një krijesë merr një pjesë nga këto cilësi, vepron me një pjesë nga këto cilësi, ajo që pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka cilësuar se cili është kibri, cila është mendjemallësia, përbuzja e njerëzve, apo veprat e tjera të cilat janë në temën e vetpëlqimit, përbuzjes së tjerëve, të shikuarit të vetes më të mirë se të tjerët, kjo nuk i takon besimtarit dhe janë mëkate shkatërruese. Ashtu siç njeriu ka nga robat atë çka i takon atij, el-izzu izaruhu, el-izzu është izari i Allahut. Wal kibriya'u rida'uhu është pëlhura e Allahut azza wa jall. Këtu nuk jetë për qëllim që të themi që kjo është sifër lillah, por sifër lillah është el-kibriya. Për çfarë po flasim? Për kë po tregojmë? Po tregojmë për el-izzatu wal-'azamatu wal-kibriya. Po flasim për nuk po flasim për izarin dhe rida. Po flasim për to si faman yunazi'uni bi shay'in minhuma. Në diçka më të dy, kush kërkon të marrë diçka më të kërkon të marrë, ka për qëllim këto veprimet që njeriu i bën, të cilat janë gjykuar në shariat si të ndaluara, përbuzja e njerëzve, spranimi i vërtetës, mendjemallësia, vetpëlqimi. Këto janë vepra të cilat janë të ndaluara dhe janë në të drejtimin që krijesa nuk i ka. Nuk i takon njeriu të jetë i lartësuar dhe të shohë të tjerë të poshtruar, sepse është makhluqun dhaif, është i krijuar dhe i dobët, dhe s'ka se si të jetë. Ky është kuptimi i famen yunazi'uni bi shay'in, me diçka për ty, adhabtuhu. Do ta ndeshkoj atë, ose qadhaftuhu fi an-nari, herat në zjarr. Hadithi 2900. وعن فضالة بن عبيد رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا تسأل عنهم، رجل نازع الله رداءه فإن رداءه الكبر وإزاره العز، ورجل في شك من أمر الله والقنوط من رحمته. رواه الطبراني واللفظ له وابن حبان بصحيح أطول منه. فالنبي عليه الصلاة والسلام في حديث: ثلاثة لا تسأل عنهم. لا تسأل عنهم ose لا يسأل الله عنهم. Nuk pyet Allahu për ta. Kjo është asli. لا يسأل الله عنهم. ثلاثة لا يسأل الله عنهم. Për te persona nuk pyet Allahu për ta. Kjo është e saktë. Rajulun naza Allah ridaahu. I personi i cili don të marrë Allahut pëlhurën e tij. Fa inna ridaahu al-kibru. Pëlhura e tij është madhështia, al-kibru, wa izaruhu al-izzu. Dhe izari i tij është al-izzu. Gjithë fuqia absolute. Wa rajulun fi shakkin min amri Allah. Dhe një person i cili është në dyshim nga çështja e Allahut, nga urdhri i Allahut, nga ringjallja, wal qunutu min rahmetihi, dhe ai që i humb shpresat nga mëshira e Allahut. Sepse humbja e shpresës nga mëshira e Allahut azza wa jall është mendim i keq për Allahun subhanahu wa taala. To është dhe fundi i mësisë për sot.
جزاكم الله خير. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.